Buzlumit Fan shtrihet një ndër fshatrat më të bukur në vend, Gjexhani i Pukës. Këtu, nduezaja kanë ngritur me mundim 13 dynim vreshtari dhe prodhon 2000 litra vere çdo vit dhe rreth 700 litra raki. Ky bidon është i vitit 2018, ky bidon është i vitit 2019. Kam rreth 2000 raj, rreth 2000 raj ardhi. 7-8 lloj rrushi, duke përjashtu me gjithë Amerikanin që kemi, po kryesisht kam mërlotin, kam sheshin e zi dhe sheshin e barë. Kam mbi 200 raj që i kam rrush aromatik, rrush tavoline, të barë, të kush dhe të zi. E gjejmë duke u kujdesur për vreshtin dhe arorët të cilat i shton çdo vit. Kam kështë rreth 60 raj, i kam kanë fillu prodhimin, kam mbi ara, edhe ato mbi 60 raj, të cilat nuk kanë fillu prodhimin, hala. Plus, pembe tjera, kam mbi mola, kumullore, shega. 68 vjeçari ka kryer studimet për mësuesi dhe ka punuar pa kohë në vitet 1974-1976, më pas në kooperativë bujqësore. Pas rënjes së sistemit diktatorial u fokusua tek vreshtaria, punë të cilën e vazhdon me pasion edhe sot. Unë ndjek knaqësi. Unë ndon se nuk jam agronom, mazanati, po një pjesë e mirë e njerëzve që më njohin, e din që unë kam punuar në kooperativë, vinë në pyesin për shumë problemet bujqësisë. Pavarësisht kërkesës së fëmijëve të tij për të u zhvendosur në Lezhë, 68 vjeçari nuk pranon ta braktisë fshatin e lindjes. Mirpo problemi më i madh për nduezajen dhe gjithë banorët e Gjexhanit mbetet mungesa një tregu. Ndihem shumë mirë me këtë punë, pse unë e kam edhe shpinë në Lezhë, por në Lezhë nga 8 ulu poshtë do të takoj 2-3 vetë, ikë para ulu në karavat. Këto vi, ulu në karavat, pushoj, shohem, kam me pare ardhi, kam me pare një pem, kam me bo një grop. Një për i Gjexhanit një du dalën të fusharës me shqit 10 kile qërshia, me shqit 20 kile rrush në fusharës. Cila është leverdia? A i kam ja marrë lek të shoferi për veti edhe për transportin e malit. Unë sa është më osha ime, të ashtu me shku me në të shqit 5 kile domate, 3 kile speca. Sa ma shumë të ri të kthehen të këprinde vetë. Ka mbi 20 familje në Gjexhan që janë vetëm burë dhe gruë. Rasti i këtij 68 vjeçari është një burim frymëzimi edhe për të rinjtë që gjithnjë më tepër po e braktisin vendin.